Një grup prej 25 studentësh të vitit të dytë të Fakultetit të Gazetarisë në Universitetin e Shkodrës zhvilluan para ditën e së martës një vizitë në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Ata u takuan me drejtorin e përgjithshëm të ATSH-s Artur Zhej, i cili i njohu dhe i prezantoi me punën që kryet në këtë institucion. Studentët të shoqëruar dhe nga pedagogja e tyre Pranvera Skana vizituan ambientet të punës në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, ku pan nga afër dhe një ditë pune në një agjenci lajmesh. Gjatë vizitës që zhvilluan në newsroom, studentët bashkëbiseduan me gazetarët dhe u njohën më tepër me procesin e punës, nga mbledhja e mëngjesit në redaksi, ndarjet e detyrave, terrenin, raportimin dhe më pas shkrimin e lajmit. Gjatë bashkëbisedimit me gazetarët dhe kryeredaktoren Flora Nikolla, studentët u informuan më konkretisht mbi misionin e ATSH-s ndër vite si agjencia e vetme zyrtare e lajmeve në Shqipëri dhe perspektivën e saj. Në mjediset e ATSH-s, gazetarët e ardhshëm u njohën dhe me dimensionin multimedial që kjo agjenci ka adoptuar në 2 vitet e fundit. Ata pan nga afër sektorin e multimedias dhe vizituan studion e lajmeve nga ku transmetohen kronika në video të ngjarjeve më kryesore të ditës.